Dali besh edhe ka dilema kash. Këtu kishte dilema se a jemi konsultuar me palën tjetër. Jo, dhe nuk më intereson fare pala tjetër. A pyesni ju ndonjë pronar të ndonjë biznesi të vogël se a do të rritni çmimet e ujit? Nuk më intereson pala tjetër. Më intereson sistemi ndërmarrjes publike, ujësjellës dhe kanalizimi, i cili sipas sistemit të pagesës ndihmon edhe funksionimin e ndërmarrjeve tjera në qytetin e Shkupit. Deri në fund të mandatit tim nuk do të ketë pagesë të privilegjuar të shërbimeve të ndërmarrjes së ujësjellësit. Kemi konsiderat të mjaftueshme që u japim periudhë të përshtatjes me çmimin. Nuk i kemi borxh askujt asgjë, prandaj kaq lehtë sjellim vendime të rënda. Uslugite na javno të përpjatje vodot.